ka biznese nga ana tjetër që kanë parë si mundësi të marrin punonjës edhe nga shtetet të tjera, pikërisht për atë që ju thatë për rendimentin e punonjësve. E keni parë ju si mundësi, e shikoni si mundësi në të ardhmen? Po tjetër, ne kemi pa që në vitin 2019, por u ndërprej për efektin e pandemis, ne kemi pa mundësin për dhe kemi eksperimentu, faktikisht, disa biznese në Shqipëri kanë marrë grupe të ndryshme nga Bangladeshi, meshkuj, dhe nuk ka rezultuar i efektshëm kë eksperiment. Tashi po eksperimentojmë, po provojmë të eksperimentojmë me punëtor nga Filipinët, me femra nga Filipinët, por këtë radhë nuk është ndërmjetës, nuk janë agjensit, po kontaktojmë vetë grupimi jonë, vetë shoqata, po kontaktojmë agjensitë të Filipinëse, apo Sri Lanka, po i marrim vetë në pyetje, po i bëjmë testimin në, me fjalë me direkt dhe do shpresojmë që të fillojnë të vinë nga çështje muaji. Por siç dihet, këto janë vendet e cilat nuk janë të prezantuar në Shqipëri me ambasada, kështu që edhe çështja burokratike duhet gjithmonë nëpërmjet ambasadave në Rom apo në vende tjera, sepse kjo është një problem. Është më e lirë.